gjithë. Mirëmbrëma. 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 Do vesh Juli një muzikë tjetër. Kuam laudues. Me një muzikë tjetër ose do dal, do filloj të kënoj, do shkoj atje radio, do kënoj. Kur thot një muzikë tjetër e di. Ja, ngrihet. Shihim se i lëviz koka ti. Shihim. Ja. Ja. E madhe profi. E po ka kruzon. Ne bashkohemi ne. Sot është ora. Sot jo, jo, ora ka vajt sot. Sot ka vajt fix. 8-10 orë. Për të gjitha ata të rinj dhe të reja, si puna e Mateos dhe të Marcelit, po unë nuk jam më i ri dhe i re. Se si e ri dhe vla më i re. Jo, është mirë kur e thot vetë, që pasaj thot më fëndovë. Jo, nuk është ofendim, po aje është i ri. Qështja është si dje mu në shpirt. Jo, për edhe si ndjesht dhe me mosht nuk quash i vjetë, vla. Edhe në portret, sa ke qenë 90-të të kërë në shbokë e gjithë? Në 90-të kam qenë në pihetë se do me 13 vjeçë. Isha në pubertet. E po mirë. Domethënë demokracia më ka kapur, më ka në tek un kanë ardhur në të njëjtën kohë dhe puberteti dhe demokracia. Dhe demokracia. Kështu. Momenti bukur që do të ndihmë. Unë ndërkohë studentëve në atë kohë i shtyej mësimi se çoku morën vesh ato me metodat e veta që tot do protestonin. Një grup studentësh po shkonin rrugës dhe përballi vjen një mjek i cili jep disa ide. Që i thot, ora! E madhe! E madhe pasro! Qa do kërkoni? Përmirësim kushtesh? Jo, i thot, kërkoni pluralizm, se këshu më than, apo jo, nuk e tha kështu. Këshu më thara vizania. Kërkoni pluralizm... Shoti. Jo, këtu i di se ka qëtë rëmë. Kërkoni pluralizm, i tha. Dhe kër shkuan atje, takuan shoku Ramiz, a i tha, t'ju them dy fjalë, tha, keni pluralizm. Pa tani vazhdoni ju. Po ti qëfar se dhe si ku i di? Nise, unë po ju them që ta kalojmë në momentin e sotshëm. Po ju pyetën ha, thojeni, dua më votoni mua kryeminist. E kalojmë seriozisht. Sot kam parë shumë statuse, shumë kështu pafund to njerëzit që shajnë rinia shqiptare, rinia kështu. Kush e shon rinin? Po pafund gjonë ta shajnë. Rinia rrin kafe, rinia bën kështu, rinia bën ashtu. Është e vërtet, po kanë shkuar që ke gjërat, sa që nuk rrin më në kafe. Po thjesht bëjnë çantën gati dhe ikin jashtë dhe nuk ka nevojë ta themi ne këtu se duken shifrat që sa aplikojnë për lotari amerikane dhe sa ikin. Pastaj ku ka më bukur vin dhe Marcel kur dalin dy njerëz që kanë në dorë fatet e Shqipërisë. Kush i ka fatet e Shqipërisë? Edi Rama, që është kryeministri. I ka fatet dhe Lul Basha që quhet kryeministri i opozitës. Po i lan i fat ky edhe ka dhe ai. E vërtet kjo. Kryeministri i hije po e ka hijen shumë të fortë. Ka. Nëse ka hijen e rond. Njëri thot Basha i thot njerëzve dhe studentëve dhe të rinjve, mos ikni, rrini këtu, po. Ta hedhim poshtë të qeveri që të bëjmë unë kryeministër. Tjetri thot. Pastaj ikni po doni. Rinia është si gota që nuk duhet parë gjysmë bosh, po duhet parë gjysmë plot, në ujë kanali. Po kur s'kemi as gjysmë plot, qatë shokë, pa mirë. Se kështu e keni mush ju. Një nga, sa të përkërkoj atë ashti, një nga poezit më të bugura që do përshëndesja 8 djetorin, kjo është seriozisht. Si gjesht, po. Dhe rinin shqiptare është me një poezi të migjenit. Asa. Një bazë muzikore njerë, prit. Ta se do thot e Rita Petro. Natë të birë të shekullit të ri, që plaku në lamë shenjtnin e ti, e quem grushtën për me luftue ndër luftat reja dhe me fitue. Na, të birë të shekullit të ri, filizat e një toket së rimun me lot, ku djerë se balit u dikton të kotë se dhe u yn që kafshat e huaj, dhe në marzi duhe shumë shtrejt të paguaj. Na, të birë të shekullit të ri, vlazën të lindun e të rritu në zi, kur t'ingloj qas të yni mbram edhe fatlum, ditë të me thanë, zduhe me humbë, një lojt për gjak të historisë njërzore. Jo, jo, nuk i duhem humbë jetëprore, duhem gadhnjim, gadhnjim, dërgjegje dhe mendim të lirë. Nuk duhem për hirtë kalpsinave të vjetra që kërkojnë shenjtnim, të gjytemi prapë në pelgun e mjerimit, e të vazhdojmë prapë kangën e trishtimit, kangën monotone, pa shpirt, sklavnis, e t'jem një thumbë, ingullu ndër trut njërzis. Natë birë të shekullit të ri, me hovin tonet ndezun pesh, ndë luftra të reja kena me undesh, e përfitore, kena me rafli. Kjo është një nga poezit më të bugre, e me këtë poezit dhe përshëndesja gjitha të drinë që luftuan edhe në solën këtu ku jemi në 8 djetor në 90-ës. Më bugre se kaq nuk mund të shukë, që do të ambilin të temë këtu. Falimderit vinë që na e solë e poezin këtu, edhe do të themate se nuk rritë do të pa e thëmë. Thuje.
Mi gjen, që ose po në shikon. Mi gjen? Do shë sigur që po në shikon. Jo, jo, po nëse bëjkëshu, mi gjen, që ose po në shikon. Që ose po në shikon. Nise, do themi shpejt disa lajme për të për t'ju bërë ditën më të bukur. Qeveria do lejohet të ndërtohet dhe pranë monumenteve të kulturës, pasi ka hequr kufizimin e ndalimit në një brez më pak se 100 metra. Më përpara nuk lejohet, tani lejohet të ndërtosh për qejf tat pranë monumenteve të kulturës, të ruajtura, të paruajtura, gjitur. Ore, sa dhe ato kanë qenë dikur ndërtime u bë monument kulturë. Të duash vëlla. Ti Marcel, te veliera mos kimë rak. Marcel Po të lam vla... Ate kam ndorë... Po të lam... Dires më thanë, jo vetëm gjitur, dhe mbi. Ndërtotha. Po të ndërto si, po. Ndërto si, po. Po të lam atë dohun e velierës, mund të zgjerosh e të bësh qendër tregtare. Po sigurisht. Për shembull, te teatri, ose nuk e di qa të temu dy. Atje në butrin. Bëj një ndërtim butrin. Unë në butrin kam qef që tek skena... Po? Këtu në cep të bëj një kiosk. Jep një ide. Po kiosk është e vogël. Jo, kiosk, po me pileta. Po dakor, po t'japi çik më kshu ekonomis. Ja, pjesën, shiko, pjesën fondale, domethënë fondalin e teatrit, e amfiteatrit, fondalin dua ta bëj një tip mburoj me beton, që mos e kapi shiu. Po jo, beton. Të sugjeroj vin nga Dreka të bësh një restorant super, si delat. Restoranti Maganzon. Po nga Darka një në pub në gjë, ashtu yll. Mund të bëj një pop, kurse atë pjesën e ta e skenës, ke pasur që ka ujin aty, them ta heq. Ja, këtë pjesën këtu. Këtë skena apo ujë? Jo, jo, këtë këtu, unë të ta heq, këtu të montoj disa tuba dhe këtu të bëj shkuma parti. E, disi del shkuma parti aty. Se ka dhe ujë aty. Del me shku. Disi të del. Knoqe është një kreve për fare. Njëse, ta shi, kodë, me qënë se je, po t'jap një den, që ofse ke t'japin leja, këtu për shemë. Si t'japin leja, ato apo e lusin. I parking 2-3 kaqë. Do vi tjetëri dhe atjes, do vi kom. Kush 2-3 kaqë? Tu. Prishi këto, jo, i fut një pak. Bëjë si që është bërë në botë tani. Jo, e vë, e ulim poshtë makinën. A që e le ti makinën dorë të atyre, po. Qartë, e vërtet, jo, e vërtet, shumë e vërtet. Slet, do më thënë, makinën dorë. Kush ta le makinën? Të asnjonit. Sleju në Fordin, jo të le në njonin e i Panamera. Nese, ka që kisha unë, lajmi mirë i parë. Mund të vazhdoj vini me lajmet të tjera. Vazhdoj unë, sepse unë kam lajmet më të bugra se juve. Ti ke më pozitive. Unë i kam më të bugra, sepse në kuadrën e 105 vjetorit të themelimit të forcave, si quhen forcat mbrojtëse? Forcat e armatosura në Ministrinë e Mbrojtjes. U bën këto 105 vjet, a? Në Ministrinë e Mbrojtjes ka vajtur lartmadhëria jon Shën Rama. Ja ku është? Në këmbë. Në këmbë çon vet, unë nuk çon. Ja, ashtu. Është për respekt. Pus dorën tat. Pus si e bëm? Ja më tëu. Është jotja. Kur flet Rama, ashtu. Ose puthe atë unazën e zeza, ka unazën e zeza. Mecën mbar. Jo, është ka dërgu nga masoni. Ka iga masoni. Ka vajtur dhe ka mbajtur në ceremoninë që mbahet çdo 105 vjetor, faktikisht. Ka mbajtur fjalën Zoti Rama, ku gjithashtu i ka dhënë dhe një medalje, quhet medalja e mirënjohjes. Po. Forcave të armatosura. Ky e ka thellë me një për ndërhyrjen e suksesshme sipas në Afganistan vin, a? Jo në Afganistan. Për përmbytjet. Për sa i përket përmbytjeve. Në Darzez. Në Darzez, në Hoxhar, në këto vende kështu. Falë, këto medalje jepen çdo 105 vjet? 105, jo, sa herë ka përmbytje. Pesë medaljen tjetër? Sa herë ka përmbytje plago, kismet inshallah nuk jep një medalje edhe vitin tjetër. Në këtë kohë, shpresojmë që jo, domethënë shpresojmë që mos përmbytemi që ky t'i japi medalje, sepse zakonisht kur ndodhin përmbytje ky jep medalje. Ja, shef, ndodhën përmbytje, njerëzit nuk kanë bukë të hamë, shembull ai tjetri thot në Hoxhara, për shembull thot, unë nuk duhet ha vet valla, unë duam mos ngordhin kafshët. Ky jep medalje. Jo, siç pritet duhet shtoj medaljet. Ky jep medalje dhe dëgjohet se duhet të jep medalje për humanizëm. Duhet ta citojnë çik lutem. Po jo, mos është mësuar nga që i japin medalje vet, domethënë thot. Po. Jep që të marrësh. Është shpreha e urtë. Do të ishte padrejt thotë duke folur me admirim për ju, e ka për forcat e armatosura. Të arroheshin si motrat apo si vlezrit tuaj, si policia, OSHE, mjekësia që bën punën e tyre ndaj njerëzve dhe shtetit. Ju e shumë mirënjohës juve dhe familjeve tuaj që sakrifikojnë për ditë në këto momente të vështira. Bravo! Dhe, ja vlen një duart rokite, për duart rokite do ketë kuptim të plot në moment që ky ka thënë. Në ushtrinë shqiptare funksionon parimi. Një për të gjithë dhe të gjithë për një. Me fjalë gjithë ju për mua, një sekond. Edhe unë për ju. Një shpiku vetëm. Jo, nuk e shpiku vetë, se kjo është një shprehje Aleksandër Dumas. Shi. Aleksandër Dumas e libri i tij Tre Moskutierët, e ka si shprehje një për të gjithë, të gjithë për një. Jo, ai ka kopju këtë.
E ka kupju Aleksandër Dumas. Ka qenë moto e mosketierve. Po mbase këti i duket vetë si D'Artagnani plako. Apo jo, D'Artagnani ka qenë ai vogël. D'Artagnani është gjaçka. Më duket se ky është Aramisi. Aramisi. Po Atos, se kush është? Është Patosi. Se Atos, Patos, Aramis, D'Artagnani. Artos, Portos dhe Aramis. Portos. Aramis, edhe D'Artagnani. D'Artagnani erdhi vonë. Edhe iku shpejt. Iku shpejt. Iku në Gjermani, iku iku ato. Iku në Gjermani, iku. Vjen prap ikën prapaj. Iku po. Musketierët, musketierët. Dhe është Richelieu, kardinali Richelieu. Richelieu. Që nuk heq dorë. Musketierët besonin në Zot. Musketierët janë ministrat. Ky është Zoti. Nuk ka. Jo, deri aty e çove. Si deri aty. Tjetri përmbyti pull dorën, thotë të dhën Zoti ymër e kësmet. Dhe mirë miqi pull dorën, po dhe nuk e shef. Po pa tjetë. Po e pa pastaj çupa. Po e pa çupa. Po e pa i rrjedh loti këtit. Po sot për ditë se kam zemrën e dobët thos. Për ditën e rinis kishe shkuar. Kishe shkuar te kush te salla që inauguroi vetëm pak kohë më parë për këtë çështjen e sporteve ku do kenë mundësi pesh ngritësi tanë që të bënë stërvitje me kushte extraordinary. Extraordinary! Bravo, sport ekstrem! Extraordinary! Shumë bukur e the! Se dhe tani dhe i kështë ordinary, tani? Extraordinary! Atje ku komtarja basketbolit do kishe mundësi të bënë stërvitje, po nuk i lanë të futeshin, shi që i bënë të satërin. Qa i bënë? Ta shohim. Spari... Pari, kam një sugjerim për disa djem këtu që fishkëllejn nga knajsia. Këtu afër është pylli. Mund të shkoni të hypni në përpem edhe të fishkëlleni. Ndërkohë që të tjerët shumica dërmuese që kanë ardhur këtu për të dëgjuar, të dëgjojnë. Dakord, Bilbila? Ja ku e keni pyllin. Ju 10 Bilbila që jeni këtu, që fishkëlleni nga knajsia, dinin pyll, hypni për pemë edhe fishkëlleni. Nëse ky bezdiset nga fishkëllimi, ajo ta kundërshton se ata ishin nuk ishin 10 bilbile, aty ishin më shumë. Nuk ka rëndsi, e pa të lumtur thaj. Do ikim me miq tanë në fund, sepse në pjesën e dytë kemi të ftuar doktorin Petrit Vargu. Po. Të urgjencës na flasim për këto probleme. Kemi studio me ftuarin ton zotin Petrit Varku, i cili është mjek në urgjencën e QSU-t. Mirë se na erdhët zoti Petrit. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhët Petrit. Do ne zakonisht i pyesim, do të si do thrasim, po doktor do ta thrasim. Doktor jo, un kam qejf ta thras doktor Petritin doktor. Po doktor. Doktor. Nuk besoj, nuk më keq kuptoj. Është jo, jo, në rregull. Nga që se doktor vetëm Joni është, pra ne po them. Jo, vetëm Joni thirrë doktor. Nuk e ka hallin atë. Jo, megjithatë ka gjë, ai që thoni Joni. Unë të them kaj, në ana politike unë jam xero, po edhe në ana mjekësori inshallah të bëhet ti MCA. Ashtu, atëre doktor. Në ana mjekësori ka gjenos. Atëre doktor. Për herë të parë në histori ndodhë që një grup mjekësh vendosin të lajmërojnë qeverinë, presidencën, edhe drejtoritë përkatëse, që do japin dorëheqjen. Ju jeni një nga këto mjekë. Pse morë këtë vendim? Tashi, në qovë se ne nuk jemi njohë bashkë, po në qovë se do të shohësh historinë time, do të shohësh që ato mjekë erdhën ke idete mija, nuk shkohon ke idete atyre. Po, zhe vërtet, mjaftot klikosh Petrit Vargu, dalin... Unë jam i njeri që gjithmonë ka protestu, unë jam i njeri që gjithmonë kam thënë që... Mund të qujmë opozit mjekësore. Po, edhe këtë dryshme i kam nofkat, po janë të gjitha në të njëtin linjë, që unë gjithmonë ka protestu kundrejt kësaj mjekësie. Mendoj se koha po me jep të drejtë, sepse si shohim, në shëndetësi, po shpenzohet gjithmonë më tepër para, po unë nuk shoh që populli të jetë i kënaqur me shëndetësinë në vendin tonë. Se është ende i kënaqur? Është pak i vështirë, domethënë, të jetë i kënaqur, por jo, ka një gjë, është e vështirë. Unë mendoj që
këtu po shpenzohen lekë dhe po të shohësh në buxhetin e këtij viti, shëndetësia është një ndër dy ministritë ku shpenzohet më tepër lekë. Por në anën tjetër, po të shohësh dhe të analizosh se ku shkojnë këto lekë dhe si do të shpenzohen këto lekë, unë po ta them këtu tani që është pa filluar viti, që ne vitin e ardhshëm nuk do të shohim asnjë upgrade në shëndetësinë tonë. Pra nuk do të shohim një hop në shëndetësinë tonë, megjithëse kemi ministrinë e dytë në dy të para, të cilat do të shpenzohen pjesë e buxhetit, pjesë e buxhetit. Një pyetje që, domethënë, të lind ty vetvetiu, po jo, Mateo. I lind ty skeptikëve. Është ideja që pse u mor ky vendim tani? Domethënë, kushtet nuk është se kanë qenë të mira para pak kohësh dhe u përkeqësuan tani. Mos ndoshta ndodhi një ngjarje specifike që u mor ky vendim? Jo, unë doja të them, nëse ka një lidhje të vogël, sepse është e vërtetë kjo. Nuk do të thoj atë shprehje e zakonshme është pika e cila derdhi gotën. Jo. Ne na erdhi një drejtor, na erdhi një drejtor i ri, na një nuk e di ku ka punuar përpara. Edhe erdhi dhe ai mori disa masa. I mori to masa jo për të keqen, jo për duke menduar se po e shkatron. Ai mendoi që është më mirë kështu. Në ato masa që mori. Fakti është se si pasojë e masave që mori, si pasojë e masave që mori, puna në urgjencë u përkeqësua shumë. Po jo puna për ne. Se siç kam thënë edhe ndjerë, ne nuk është se jemi minatorë që po punojmë lagështi apo punojmë, ne po na vend punë jemi. Është le të themi komfortabiliteti i pacientëve u përkeqësua. Mjekimi pacientëve, ai që ne duhet të transportojmë këto pacientë u përkeqësua, sepse u rrit më tepër stresi, sepse u rritën më tepër pacientët që ishin në pitlane për të ushtruar, sepse u rrit më tepër konfuzioni, pra të gjitha këto masa të cilët drejtori i spitalit i mori për urgjencën, pa pyetur ne mjekë të urgjencës që kemi nga 1 deri në 30 vjet duke punuar në urgjencë, më kupton? Por duke pyetur mjekë të tjerë, të cilët ai duke mbështetur me këto, mjekë të cilët ai mendonte që kanë emër dhe dinë me vërtet për organizimin shëndetësor, ajo solli në këtë moment që në ditën që ne kemi marrë këtë vendim për të bërë për të letë anoncuar këtë mas, ose le të themi këtë harakiri sui generis, për veten tonë, atë ditë ka qenë 70 veta që pritshin të shtroheshin në spitalin tonë, dhe këto 70 veta i kishe në obor duke pi duhan, në ullë në përkarike, etjere, etjere, sepse nuk është se i thudot që kujdesë më spirë, në nuk kemi policë. So, sigurisht, me atë skalide. Ato kishe pathologjin e vetë, ma e sa kishe dilëshin aty dhe... Ju, Petrit, doktor, 70 veta, shumë është. Formuluat një letër, si u prit nga shteti? Kemi dëgjuar që pati edhe këshu me dyrë në mbyllura, negociata për të... Në jo, si fillim, këto mundun të mfshehin. Sa aj sa unë di dhe kam fakte për këtë që shumë televizore me ndoshin se ishte një farsë në fillim, pasi pytnin që ku është kjo letër, nuk ekziston kjo letër. Edhe, mi po, sot gjerët e më bërë shumë moderne, bëllë me bërë një foto dhe që me WhatsApp, për jetë kjo pësoj fjasko dhe di që njërë në kolegët mi, drejtori vetë, ka shkuj ka thonë një akush letër që ju keni bo. Do orë, na jo që akuzoshi që se kështo një letër tjilë, si që filloj Ministrinë Shëndetësisë, letër kështë përfundu në gjirën e pak minutave, kështë përfundu në cellulare. Pati biseda me ju, doktor, me dyrë të mbyllura për këthimin pas, në më thëmë për të tërhequr. Negociale për t'ju përçarë, për t'ju përçarë. Tendativat më dhaja ka pas, po. Nga kush? Nga kush? Nga pushtetar? Nga ministra? Naturisht, unë mendoj, por nuk mund të theme 100%, sepse pasaj dalun, sikur jam fajtori, që ka pasu, pasi mjek që janë brënda nësh me lidhje farefisnore në kuponën lartë Ministrisë Shëndetësisë, kanë ardhur dhe kanë vënë kushte, mas i kishtë firmosur vetë, kanë vënë kushte kolegve tanë që nëse nuk firmosë të njëri, unë tërhiqem, ose më duke se të bëjë një konkurs për me marë mjekë të ri në urgjensë, pikër ishë mëjnë e i ditë ishë vendosë konkurs të ri, e tjere, e tjere. Këto janë gjera, këto janë farsa që shumë shpetë, dhe ne nuk kemi fmi në rrenë në këtë mënyrë, plus që aty i kam vene dhe punës, po të eshin leti marin, dhe të gjithë mjekët kanë qëndruar në logorin e tyre, në qëmë se mund të kjo e këshu, dhe jo vetëm kajtë, po përkundësi, numri është rritur, sepse edhe mjekët të tjertë, të cilët kishin qëtë turni 3 atë natët, nesëme nuk ishin punë, ose turni 2 shkunë dhe firmosën
këtë memo, le ta quajmë memo se kështu e lidhur emri. Tonën, pra kemi përkraj akoma më të gjerë. Përveç sa ne më tepër se sa kjo, sepse ne nuk kemi dyshim sepse ato mjek që firmosëm në vonë, nuk është se nuk janë pjesë e jona, ne me ato i kemi diskutuar, vetëm rastisë të turë ndryshme. Pra, nuk ishte një vendim i marrë në një njerëz dhe një papjekuri e çastit. Jo, ishte i vendim që ne kishim ato djemë që organizuar e kishim diskutuar një qirë herë, sepse unë thashë që unë isha gati si ishe nevojt në thoshtë njeri. Dhe vendimi ishte i marrë. Ajo që mu më pëlqeu jashtëzakonisht ishte që gjetë përkraje në të gjithë pavionet dhe në shumicën e mjekve të QSU-s, sa edhe kur kaloshim në bord spitali dhe gjithë duke në tharë ju e një burra, nësë jemi asgjë, sepse duke që spitali si duke të gëlqonë, duke që spitali ka problemet e veta, ku mjeku si një ndër profesionet më mizantrope, më të mbyllur e në vetë vete, mjekësia domodin, e ka këtë të mirë dhe të keqe, që mjeku është shumë i mbyllur në atë jetën e vetë private, etjere, etjere, nuk është se, për të shofësh histori, mund të kesh lider, por nuk e heroj mjek. Eh? Po të shofësh në histori tarë. Mund të kesh lider, por heroj të mungoj, sepse mjeku i druhet heroizme, i druhet sakrificës për tjerët. Kështu është gatu e kështu. Flas sakrificës sublime, jo sakrificës me netin atë pa gjumë për me kuru tjetër. Ndoshta ky është heroizëm ka këtë heroizëm duke i munguar heroizmit tjetër, heroizmi masiv le të themi. To heroizma janë më të vërtetë se heroizmi vetë. Kjo është e vërtetë. To janë më heroizëm. Sa që kemi këtë tjetër, ndoshta na mungon pjesa tjetër. Me sa keni biseduar me kolegët tuaj, mendoni se mund ta fitoni këtë kaos nëse mund ta quajmë kështu dhe atëherë keni menduar dhe prapa veprime atëherë qofse nuk merrni një përgjigje. Jo, është një shprehje që unë e pëlqej shumë. Një njeri që heq dorë në idet, tregon se o nuk vlen ai si njeri, o nuk vlen idet e tij. Kështu që prapa veprimet ato ne kemi menuar dhe kjo ka marrë fund që ajo që kemi thonë, ajo ashtu do të jetë deri në fund. Ajo që u do të them këtë, ne jemi koshent që neve kemi bërë një luftë humbur. Ne do e humbim luftën, ne e dim. Pra, në qofë se ju e qëmëni, duke thënë me luftë humër, dhe më dhënë atë skup që ju prisin në ne, që ne me datë 5 janarë kolegët e mi të lejmë punën, të tjera, tjera. Aha, të lejmë punën. A, shë, lejmë punën. Ja. Ne gjithë do jemi në punë, kjo djetë. Dhe edhe në njeri që bëri grefësyrë si në ditë që doli që s'lejmë punën, tjera, ne punës e lejmë asirë kjo djetë. E para, ne pra ne edhe kemi lejmëru një mujë, sepse në bazë kodit punës do lejmëru një mujë para. Pra ato kanë drejtë marrin. Po në qofë se nuk e marrin? Por ka një gjë, fitoria jonë, neve e humim luftën duke fituar luftën. Çdo të thotë kjo. Kushtet e punë, kushtet e jetesës ose të pacientesës për pacientët po përmirësohen. Sepse ajo nuk ishte gjë pamundur. Ne dishim që janë rezurset për të përmirësuar. Pra neve duke vënë këtë kusht, aty janë përmirësuar. Më jena 3 ditë si nota me ditën. Sot në për të pritur për të shtuar nuk kemë 70 veta, kemë 3 veta. Sepse për jeru bon të mledhet e mdhaja, më qeftas, ti do bosh kaj dalje, ti do bosh kaj vend e bosh e tjetë tjetë, dhe për jeru u absorbu e gjitha të 70 vjetët, shkoj në shtru në për pavione. Në pra, por, ajo që ne i vumë, le temi, kufirin ke thana që thot popli, ajo pati funksion plot. Sepse i detyruam drejtusit e spitalit që të marrin masa dhe sot pacientët janë gëzojnë tamam ato, le temi, kushtet të cilat kanë pasur. Pra sot po të shkosh në urgjencë, nuk e më dhoma kaqe. Ne ishim mësuar me dhoma kaqe, na dhoma dyshe, kundër gjithë kushteve higjieniko-sanitare dhe të organizatës botërore të shëndetësisë, ne fuçim katër veta se s'kishim kushtin. Ti mos i fush spital lufte. Po masi nuk hyje dot ke krevatet midis pacientëve. Vizitoshe vetëm ke komët. Sepse midis krevatit nuk kishte hapësirë për me hyrë as mjeku. Nuk e mbo ato për katër krevate një në ato dhoma. E vërtet, e vërtet, shumë... Kjo është situata. Jam bashkuar të tjerë kolegë, ju keni qenë fillimisht, po, doktor, keni qenë 8, sot janë shtuar dhe 4. Po janë, ju atregova këtë histori, të më dhenë që kolegët të tjerë që ishe, ku afrur me ne, po ne ndjejmë, sepse na telefonojnë, apo ndjejmë që... Nuk mendoni që jeni pak akoma, 12? Jo, po, ka 13 veta jemi ne. 13? S'kemë që të bojmi. Ne jemi edhe në kushtet, duhet ishe 19 mjek në pas studimit. 19? Po, ne punojmë me minus 6 mjek, se nuk vjen njëri në urgjencë. Po, nuk vjen në urgjensi. Absolutit nuk vjen. Kanë hapur disa herë konkurse, vetëm një djalë që ka ardhë, ke njëri konkursu paraqit naturisht, në tre vena që hapën, mori pjesë një dhe i fitoj, më kuptoj, dhe ta shi dhe të shi. Po, qështi frike, qështi? Qështi përgjësie, është vënd me përgjësit madhe? Atere, e para është vënd punë shumë i vështirë.
është i vështirë. Do të punoj gjithmonë me tretune. E dyta po të jap një kuriozitet vogël që 60% e mjekut të prokurorit kanë çështje prokurori. Pse? Sepse po tash ka dalë edhe një model se njerëzit janë bërë edhe dinë edhe kushtet e gjitha gjërat. Ashtu kështu që thotë që ka pas mjekim gabum, thotë prandaj mu hoq një pjesë lëkurës do më shpërblesh. Në mënyrë figurative, po e dhe në mos e bëjë. Por të gjithë janë, domthonjë 60% janë me çështje prokurori. Duke llogaritur që një pjesë atyre çështja prokurorisë është e mbyllur. Po mi si të mbron shtetin në këtë mendje? Jo shteti nuk mbron, por kundërshtisht shteti mbron pacientin, shteti mbron pacientin, por problemi është kjo kur ti nuk e me kohë për me vizitu, sepse në organizatën botërore shëndetësisë thonë çdo 20 minuta një pacient është 20 minuta. Ne i pacient nuk na del 3 minuta, sepse i tillë është volumi i punës që do bën. Ka volum punë. Okej. Atëherë ti gabimi është njerëzor, ti mund të bësh edhe gabim. Pavarësisht se në rastet që thash, unë i kam pat gjithë rastet me vëmendje, kolegët e mi nuk kanë asnjë problem me gabimin, ë? Por plus që në një lloj pa rregulla, faji pastaj mbetet i jetim. Ke drejtë. Ti nuk ke se duhet ta shtrohet ti, po pse nuk erdhi konsulenti kur tjetri të detyron që duhet di patjetër konsulenti. Okay. Do ta vazhdojmë bisedën tonë vetëm pas këtij pjesë tjetër. Futi edhe miq tan në mirë Vodafone. Kthemi të pjesë të tretë. Rikthemi. Mateo. Siç nga problemet, një nga problemet më të mëdha, domethënë është dhe fluksi që ju përmendët. Dhe shpesh kemi dëgjuar dhe më përpara edhe ju e keni përmendur pjesën që mbi ngarkohet QSUT-ja si pasojë nga që vin nga spitalet rajonale. Po. Ka arsye që thon spitalet rajonale nuk kanë mjek sepse nuk pranon njerë të shkojë atje. Qartë. Është një mungesë ç'organizimi, është një sistem i ngritur gabim. Si mund të zgjidhet? Ose është ç'organizimi i organizuar? Po, pse mund ta marrim edhe kështu. Po. Mund ta marrim edhe kështu sepse kush ishte përpara këtij 4 vjeçës, sepse të them të drejtën ministri nuk është se ka trumbetuar si fitore ardhjën e pacientëve drejt QSUT-s për të bërë ekzaminime, por kush ishte përpara ministres aktuale e qutet si gjë të madhe, e qutet si një arritet mjekësisë tonë që pacientët vishin në rrethët për në QSUT për të bërë ekzaminime. Kur dihet që të gjithë shumica spitaleve rajonale në Shqipëri kanë skaner, kanë eko, kanë rezonancë magnetike etj. Pra mund të bësh fare mirë atje ku duhesh. Por e para kjo, e dyta. Pra nuk është se mungojnë kushtet. Absolutisht nuk mungojnë kushtet. Por ka një gjë, mungon strategjia. Mungon strategjia. Në qoftë se ti do shkosh për shembull, po marrim një po shkojmë në Itali. Transplanti parë i zemrës është bën në Padova. Nuk është bën në Rom që është qyteti. Në qoftë se do marrim në Itali, transplanti parë i mëlçisë është bën në Pavia, afër Milanos. Nuk është bën në Rom. Kurse këtu ka Tirana and the rest. Ku resti jemi disa shkallë më poshtë se Tirana. Aty ke, unë nuk të thash as Milano, nuk të thash as Torino, thash qytetet vogla, Pavia 120.000, Padova 300.000, thash qytetet vogla të cilat kanë të rritur jashtëzakonisht. Pra këtu duhet një strategji e madhe, duhet gjithçka me undru. Këto kot higjen si menaxher sepse të shëndetësisë sepse është komplet ndryshe të menaxhosh shëndetësinë sot. Këto duhet fillojnë të bëjnë njerë nukleuset, unë nuk them sepse mjekët nuk është etikin të bëjnë në tropoj një spital kirurgë dhe tjerë model. Por, fjala vjen, onkologjin, pse mos e mune kam thënë në vite për para dhe këto kanë quë një shërbim shumë të vogël onkologjin durës. Jo, nuk mungon asgjë që ne të bëjmë pultin kryesor të onkologjis në Shqipëri të bëjmë në durës. Ska pse e tira. Në këtë mënyrë i heqim edhe një peshë të madhe që sot. Kjo është të mëshme, unë kam qenë vetë ke reparti onkologjisë, fatkejsisht edhe kam parë që aty ka një fluks të jashtë dhe konqë. Rëndohet që sot të jeme gjithë të gjere dhe kur vje puna, rëndohet ka shumë sa nuk e ma dot. Më kupton? Dhe mjekve pasaj hynë në i koqë që shumë e rëndësishme, që ajo që sot të që ti shef, është bërë për një qytet 250.000 banorë, dhe ka pasur 2400 shtretër le ta qymë kone e nverit, që thoshim ne. Sot, në bazë të projektit Bankës Botërore, duke u reduktuar shtretet, ajo që sot ka 1600 shtretër, dhe Tirana na 250.000 bën 900.000 banor. Qose bën 900.000 apo 700.000, po kjo është e sigurt. Duke mos shtu asnjë entitet tjetër spitalor jashtë QSUT-s. Ke në një spital tjetër ti nëpër Tiranë? O Petrit, mos është edhe fakti që doktorët më të mirë faktikisht nuk duan të shkojnë në rrethë, por më mirë, domethënë janë marrin principin të gjejnë një vend pune këtu.
të gjejnë qoftë edhe atë mikun kur i thonë për të ardhur për të punuar. Kjo është e vërtetë. Po nëse politika shëndetësore. Është shumë e vërtetë kjo gjë. Po nëse politika shëndetësore dhe unë nuk po flas që neve të çojmë ato 60 vjeçar ose 50 vjeçar, unë për shembull fjalë vjen. Nuk ikim rreth tjetër, asnjë nuk e. Po nëse marrim një tri, i krijojmë të gjitha kushtet. Sepse rroga e mirë. Rroga, të gjithë gjërat, aparatura, të gjitha që të bëj. Dhe ti hapësh sepse kemi shumë ndjema ambicioze. Edhe me brum, janë zakonisht brum. Ash. Dhe ne i krijojmë kushtet. Njëri të jetë, po ka mjek ndurës, sa mjek kanë ndurës? Që kujtë të di, mjek të ndurës janë gjithë ndursakë? Dy unë që ka në skrapari, ka në erseka, ka në bibra, ka... Pa i nga skrapari, më shumë Petri, pëse nuk shkojnë në skrapari, më shumë. Shkojnë nga skrapari, atëherë, hajde bëjmë një pult për një lloj patologjie në Durrës. Ku kemi? Ke vende për shembull sa smuret e mushkërisë. Ku kemi një vend që afër Tiranës që mund të bëj institut mushkëri atje. Se sanatoriumin tashmë duhet kaloj patjetër spitali rajonal i Tiranës. Bëj një vend tjetër, si i ka bota, të zhytur mes pishave. Spitalin e mushkërisë. Dikur sanatoriumi ka qenë mes PMV-s, ashtu ka qenë, po tash është pasardhur dhe është bërë. Tani është mes restoranteve. Por tash, ndroje çik atje dhe fillo fut një frym tjetër. Shive që mjekët do t'ikin, se sot me bërën e rrugëve, distancat janë shkurtuar shumë. Distancat janë shkurtuar shumë, sot nuk llogaritet më Tirana Durrës, sot ja thotë jam gjysore tjetër, nuk thotë jam 80 kilometra o 60 kilometra. Është vërtet, është vërtet. Kështu që neve fare mirë mund të potencojmë spitale të tjera duke i bërë specializuar për një gjë, për smundjet hematologjike për shembull. Për shembull, po të morim se tash më kujtu, kampion për smundjet hematologjike në Itali është një spital në Sardenja. Smundjet e gjakut. Po, smundjet e gjakut. Është në Sardenja, sepse atje ka shumë raste talasemie dhe aty e zhvilloi. Atëherë, hajde ta zhvillojmë lushjen smundjet e gjakut. Po. Hajde të zhvillojmë lushjen smundjet, sepse lushja tjetër është zona. Kuptoj. Është gjithë çështje strategjisë. Po mirë, doktor, çfarë duhet bërë? Domethënë, çfarë mendimi keni ju? Çfarë duhet bërë që të shtohet buxheti, të ndryshojnë strategjitë, të vendosen drejtorët pa korruptuar? Domethënë, nga duhet nisin ndryshimet? Kush duhet jetë baza? Jo, atëherë ka një gjë që e para herë duhet me shëndetësia duhet me u pa si një, le të themi, si një ambient jo propagande, jo propagande. Shëndetësia duhet më pa si një ambient jo për të mjelur, për të vjedhur, ashtu. Sepse në qoftë se ka në shëndetësi vjedhet më kollaj kur duhet se çdo. Absolutisht. Se çdo gjë mund të justifikohet me urgjencë për pacientët. Jo, vetë kapësh por ai duhet të fillojë çati aty thoj. Jo po pas paska vjedh ky, ka se ka pasur edhe pacientët. Po. Më vonë ashtu. Dhe duhet të dalin na partiatizmi. Domethënë që të sajosh gjëra që këky është partijak, duhet ta shpërblejë edhe këtë gjë. Dhe duhet me pa me studiu ku i ke menaxher dhe duhet bëret edhe një ndarje. Ndarja që unë, domethënë mendoj është kjo, për shembull për QSU tot. Nuk është kur ja kam thënë edhe atyre që kanë qenë përpara, por këtu nuk dalin dot sepse këtu është problemi ke tenderi, këtu është problemi ke përfitimi. Prandaj duhet të ketë një drejtor spitali. Dhe prandaj është ai dualizmi gjithmonë që thonë, "Ore, ç'do të jetë ky? Duhet të jetë menaxher, se ky nuk është menaxher, apo specialist." Apo mjek. Në botë dhe ajo që unë të thoja ishte këtu duhet të kenë dy drejtora, po që nuk interferojnë ke njëri tjetëri. Njëri tjetër drejtor mjekësor dhe të merret me arritet që duhet të ketë çdo pavion, me personelin, me punën me strukturën teknike të spitalit dhe pjesa tjetër me anën administrative, me tendera, me personelin jo mjekësor, me ato të administratës, me ambulancat, me gjithë gjërat e tjera. Por nuk është sepse në poshtë ndarje, këto nuk duhet të superpozohen. Nuk është se për shkak po firmosi këtu do ikë këtu tjetër. Jo, të dy kanë të drejtë për secilën pjesë të fushës. Dhe secili ka përgjegjësi për pjesën e fushës, detyra të ndara dhe askush nuk është më lart se njëri tjetri. Më kupton? Ashtu siç ta qujmë italianisht që ta kenë më kollaj. Jo, flas për spitalin tëu zgjidhe dhe pastaj do gjesh njerëzit për atë punë. Dhe ai që ta kanë më kollaj që ta kapin edhe në po themi si sistem, si strukturë kjo do të ishte. Që ta kanë kollaj se këto shohim për herë në internet, sa bën një gjë e keni me administratorë delegato dhe administratorë sanitario në Itali. Shikojini se keni në Itali. Ekziston një ndonjë formulë. Po patjetër nuk është shpik. Po sigurisht. Ç'mendon për largimet e shumta të mjekëve nga Shqipëria? Jo, mjekët si çdo njeri tjetër kanë ato të drejta të tyre. Më kupton? Ka të drejtë jetojt, ka të drejtë kështu. Natyrisht kur ato shohin janë të rritur sepse ka një gjë kur shkon në mjekësi
ke domethënë ëndrat vllaja, kush kujto se kush e di çfarë do bësh me mjekësinë. Sepse është një gjithmonë një pikë në adoleshencën tënde që ti duhet ta rrish. Dhe kur del mjekësia dhe kur shikon pasaj që ti nuk je komplet i pa realizuar, atëherë do shikosh mënyra tjera ku mendon që ti realizosh, që je më tepër se sa ose jep ato që ti mendon. Por kështu që tash ka dal varianti i Gjermanisë. Un pash edhe në Dubai ka disa shqiptar, por nuk është se ishin shumë të kënaqur. Në Gjermani janë të kënaqur sepse marrin atë rrog ose më saktë, më foshin që jemi të kënaqur një herë bujet, vetëm kur marrim rrogën. Por atje në Gjermani ka këto kushte. E para të njohin diplomën tonë, sepse shkolla jonë është shkolle fort. E njohin në Gjermani. Po, pa diskutim. Pra ne prodhojmë mjek të mirë thonë. Ne prodhojmë mjek të mirë, sepse akoma nuk ka filluar ajo çështë, është një universitet privat që shet bën këtu në Shqipëri. Akoma s'ka filluar të prodhojnë mjek ato. Dhe do të prodhë mjek dhe prodhë vetëm shteti, vetëm natyrisht që janë është një prodhim i fort. Kush zoja këshillit mirë? Jo. Po pra sa ajo është tjetër gjë. Ato s'ka filluar, zoja këshilli prodhon edhe me cilësi. Prodhon edhe i çon andej, nuk i mak po bëj. Nuk i mak këtu. Ai prodhon për andej. I rekruton. Kurse është tjetër që nuk prodhon akoma mjek dhe që e keni shumë qejf ju mediat se i biri. Unë se dini, unë se besoj, që ju se dini. Unë si gjeri që nuk e di besoj, kush është? Edhe në Gjermani, nga që mjekët gjermanë shkojnë shumë në Skandinavi, sepse rrogat janë dy fishe edhe natyrisht njëri punon edhe. Apo këtu i dhe Ramës argument. Pse i dhashë? Do thotë këshu e tani që qa problemi ka që ikin mjekët nga Shqipëria, edhe Gjermanë të ikin anë. A, po, është vërtet. Është vërtet. Se këshu tha dhe për Kroatë, ta një 50.000 Kroatë. Po ti e para njërë, dhe para njërë ti nuk e cica si Mergeli, më fali për shprejet. Mi pra mirë. E dyta, do me dhe nuk e Mergeli. Po kanë diçka, të dy kanë dalë Lagurish, dhe Mergeli ka një foto që ka qenë Lagurish, edhe kuj ka një foto. Jo, s'ka Lagurish. Po, kanë të dy. Që moshe ka dalë Mergeli? Po Mergeli ka dalë një 16 vjeç. Apo se tash është fundi. Nuk ka dalë 30 vjeç plot. Edhe ministri. Nuk ka dalë, nejse. Pra, jo, e kisha pyetën sensin që mas 10 vitesh, pa 15, 20, do jetë shqetësuese për Shqipërinë që s'do ketë mjek? Natyrisht do jetë shqetësuese, por unë mendoj që jo mas 6 vjetë, po mas 4-5 vjetësh do ketë... Që mas 4-5 vjetësh? Do ketë një qeveri që do filloj të mendoj edhe për këtë gjë. Absolutisht. E që si të gjerë me presion dhe që si avulli që t'ulli atë levizje brunjane në brënda të gjerës me presion, do vi kohaj që do thoi pritër se do shtëgoj rrima, që më bojnë, që mendoj që unë nuk jam pesimist për të ardhmen. Unë jam pesimist për të ardhmen e tashme, po jo për të ardhmen e të shkuar. Të bëj një pyetje, doktor, se po e diskutoni me Mateo, në faktikisht e pyetje Mateos, kjo gjë. Si mendoni për çështjen e këtij dy kontratëzimit të doktorit, në sensin që është një doktor i cili punon në shtet, por njëkohësisht ka dhënë një kontratë me një spital privat ose me klinikë private. Është vërtet. Këtu formula është ndryshme. Siç thash, mos harrojmë për asnjë çast që mjeku është ka të drejtë të gëzojë edhe si gjithë qytetarët e tjerë. Nëse kjo lejohet për inxhinierët, për mësuesit, për gjithë edhe mjekun. Jo lejohet, po puna që mos interferojë, se çështja është interferimi. Ka një gjë, sepse këtu është abuzimi dhe këtu është ajo e keqja. E para përpara se me kështu kësaj, po kjo nuk ikën kurrë dhe nuk zhduket kurrë, përpara se me dalë kësaj të keqe para, ne duhet të heqim shefat e shërbimeve mos kanë klinika private. Sepse gjithë trafiku ne bëjnë shefat e shërbimeve. Po të shohësh rregulloren e spitaleve gjithë gjërat. Shefi i shërbimit është dielli. Më kupton? Ai lejon këtë, ai bën këtë. Dhe ky rol tashi ai bën lejon edhe dërgimin e pacientëve të rimbursueshëm në spitalet private tani. Pra, ato shefa vetë japin llogari pse kjo shëndetësi ose pse këto pavioni tyre ka shku këtë derexhe, ato tashi bëjnë edhe skema se ku do iki ky, do iki ke spitali privat X, Y për të rimbursuar në taksat tona. Dhe kjo është e tmerrshme. Pra, gjëja e parë që ne duhet bëjmë është në asnjë mënyrë, nëse do të jesh shef shërbimi, ti nuk e të drejtë të kesh klinikë private. Po pra, se shohim domethënë një mjek që është pedagog, po, është pronar klinikë private, ka të gjitha, dhe kur vjen puna, tet profesione për një muaj. Ashtu vetëm këngëtar, s'është si më. Po, ka dhe i furt buke. Po, ka dhe i furt buke. Okej. Okay. Doktor, po. Shumë faleminderit që ishe me ne. Jo, faleminderit. Kishe diçka për shtuar nëse? Jo, dëshëm të marr ukët pra. Gjithçka peshku qelbet nga koka. Po këto nuk marrin kur ajën me rën shefën e shërbimit. Kto ku djen në mjek aty, por me bo propagandën, me bëshon, por me bo propagandën që ja po i bi mjekut. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit që kishim këtu. Ju urojm suksese në kallë këtu, se është kallë. Shkojmë në pjesën e katërt, ikim me miqtë në Vodafone.
mirë, me që jemi në këto festat e fundvitit tani, dikur vini e manë me më përshëmë, dërgoshin kartolina. Apo jo, kartolina pasë. Dërgojnë, vazhdojnë, dërgojnë kartolina. Tani jam celular, më po që kartolina. Jo, dërgojnë, kartolina ka nga ta nostalgjike, të përshëmë, datin e 96 e poshtë. Dakor, po kemi njën e një... 96 u bëndarja për vinin. Qëhet para dhe pas kartolinës. Për vinin unë jam Krishti, para dhe pas linjës tines. Pse, emër unë gjili ke? Po, është e vërtet. Emër unë gjili, emër këshu, dishepulli. Me rastin e vitit rritë, të datës 29. Vitirau. 1982, edhe Zoti Edi Rama ka dërguar dikur kartolinën e ti. Ishte Jo, ishte shoku. Nuk ishte asi gjo, plako, ishte Edi. Po, pashu i thonin atë shoku. Edi dhe Olsi. I dërguaj një kartolin. Ja, ku është mbrapa. Spiro Kolekës, thuhet, por që thuhet, i dashur, i urojmë gëzuar vit në rritë të tre, shëndet e lumëturin familje, të roj partia dhe gjagji e mverë. Ja, kjo është kartoni. Kush është Barba Pilo? Barba ta themun që arë është. Barba është pseudonimi që ka pasur Spiro Koleka në gjatë kohës luftës, kurse Pilo është shkurtimi i mbirëmit Spiro. Ja, mërë Spiro Koleka. Që gjë Barba ka qenë shokët, i ke përgjusht, e mverja ka pas Taras, për shembull? Ashtu, ose Shpati, ose ku di unë që ka pas, do këshu, Usta Asani. Spiro Kolega ka pas se Barba. Ja, kartolina. Tani. Të roj partia dhe gjagji e mverë. Konceptualisht, të uronin Spiro duke thënë të roj gjagji e mverë. Oja, atë çdo gjë që uroj, do të kishte mverë. Shiko, shiko, ju urojmë sot, ju urojmë juve, si blok i udhëheqësve. Komplet. Kupton? Dhe ti gjagji Barba Pilo ke për detyrë që këtë kartolinën tonë ta shumë fishosh t'i japësh gjithë blokut udhëheqësve. Sepse ashtu është pak ashtu. Merr Spiro Kolega dhe shpërndan gjithë bllokut. Fund fare ka thënë, rroj partia dhe xhaxhin ver, Olsi dhe Edi. Vjel prap nga gjithë bllokut. Olsa dhe Eda ka burrë. Nga, nga gjithë çudi. Nga gjithë bllokut. Si mendoni ju, shkrimi kujt është ky? Këtë do ja ketë shkruajtur ai tjetër. Këtë jam i sigurt që ka shkruajtur Olsi sepse ka vënë emrin e vet para. Po. Se po ta kishte shkruajtur Edi, s'kishte shans se kishte Olsi emri parë, do ishte Edi dhe Olsi ose Edi dhe vllai vet. Edi dhe vllai vet. Do shkruajte kaq bukur Edi. 1. E dyta Shkrimi jo, drejt. Nuk ka lidhje. Edi është piktor, një njeri. Dhe kishe bërë ne pikturë. Për mua unë bëj analizën. Nezëmon. Që ky është ha Mateo. Hamë Mateo. Komplet thot blok, po e bukur është kjo. Uron gjithë blokun e udhëheqës në veçantë xhaxhin e mbër dhe partin. Po patjet. Po patjetër mo. Kan ardhur të gjithë. Se po mos të jetë emri im. Se nuk e dim nëse ç'ishte Beqir Balluku. Një marmalat. Një kartolinë ishte. Ato. E, mirë, shumë e bukur. Se ky na kthen gjithë kohës te komunizmi tash. Ç'a do të thosh ti me këtë? Çfarë kam unë që kam lindur në 90-tën? Të gjithë mo komunistë kanë qenë atko. Unë kam bërë ndarje në shok. Të gjithë komunistë kanë qenë atko. Dgjoj. Ti u siguroj juve. Nuk është se ka dash ti çoj. Jo. Në këtë po bëj avokatin e djallit, sinqerisht. Nuk ka lidh. S'ka djall. Nuk po bëj Kenu Rifsin. Për gjithë ata që e njohin vetëm kështu avokatin e djallit dhe nuk njohin terminologjinë se si përdoret. Nuk po bëj avokatin e djallit, por për ide të vërtetës, dikush që e ka pasur në bloku dhejqe të atin, nuk e kishte për problem që t'i qonte dhe kishte për knajsi kundra që t'i, për kundra si t'i qonte një kartolin që dhe fmi të vegjil si që kanë qenë Olsi dhe Edi. Pa çka se ne bëjmë gallat domethënë. Kjo është një gjë domethënë me kujtu që ja ju keni qenë. Po ne të gjithë e dimë që kanë qenë blok të udhëheqjes plagu, janë fmi bloku. Kështu që nuk është puna që doli një kartolin tashti dhe ne e kuptuam dhe e morëm vetë. Okej, po si fmi të vegjël 82-shën u bën. 1982. Po më çitë kanë 82-shën. 82-shën para sa vjetësh? Vegjël më të vegjël kanë qenë. Po në 90-ën kam lindur unë ndërkohë që ai ishte goxha i rritur. 8 vjet para. Jo, më plak, nuk ishte goxha i rritur. 82-shën i bie 82 2012 i thon 40 vjet para. Pa punë është 83 që po më supojnë si lullë bashkë me shifra, se s'ka në si shifra. Jo, si gjesh, mje e tha vini, por nese ishe interesante. Ishe interesante vini. Ishe interesante si dokument, dhe më thënë që uronte. Por nese këshu, si shte dhe ti bënin gjithë fëmijët. Këshu falim dhe që ku vini për asistencën teknike. Falim i ndevët. Qëtë soni shok. Nese, unë duhet të më, apo këtë diçka për të thënë. Jo, nuk kam më mrapa. Këti? Jo, the mund të shi. Okej. Se unë kisha për thënë një rast që më bëri shumë përshtypje. Kush? Në Itali. Një çun i ri, 21 vjeç. Po. Çfarë kishte ky? Për konsum personal, kishte marr 80 kg shash. Po. E blinte me koli ai, domethënë, s'ka ndonjë problem tash. E pi tha para dhe mbas bukën. Gjithmonë. Jo, haj bukën tha para dhe pas shash. Nuk është se ky kishte, mos kishte një tip pasticeria dhe bënte edhe kek, ato kekët që kanë Holland. Po nuk lejohej, ishte kap në Itali ky.
Po jo, gajë, pas të qërija s'ka, Caneloni, Konerba. Nuk e di, do më thënë. Thjesht, nga kontroli rutinë zë bërë shaka, janë gjetur vetëm 1.6 gram marihuan dhe 25 euro. Pastaj në banes, ishin gjetur 305 gram marihuan dhe ku i kishe fsheur? Me vete, sa kishte me vete? 1.6 gram. 1.6 gram. Po. 1.6. A, hash, hash, do më thënë. Ku i kishe fsheur? I kishe fshet te frigoriferi ndërmjet ushqimeve. Në kishe fut një gjion. Mateo, kur ja kapur pa... Një di salatës jeshile, te majoneza mena, te reçeli... Te me salamit. E di se i kishe zbuluar. Futet muli italion, polici italion. Il mulinjo. Jo, jo, si bëj flamur italisht. Il mulinjo. Flamur italisht. Bandiera. Bandi. Bandi. Futet bandi atje, shkurt. Ieri. Hap frigoriferin, kishe kontrollu gjithë shpinë, ishin lodhë valla, ishit tu vdekë. Jo, kishe kontrollu gjithë shpinë. Ka ne gjë më unë gati ato. Plot tha pas ka frigoriferin. Na bëj në fet me majonezë, një mon majonezë me ashtu, ta shtrua ti. U e pasi me porcilok majonezën. Ato me porciloku. Se denci pesto sa që çu jeshile. S'ka jo mirë. Se mirë. Me gjik sallat jeshile e vuni. E ongër bandi këthe. Bandi. Filloi bandi çifte kështu. Borbardh dhe gjegjemoni. Donë të xhuxha. U qetësua, i filloi pak kështu rrahje zemre, pak djersë. Aty zbulun që ky e fshitet ndërmjet ushqimeve. Jo, sa ja hapa atë do duke përtitur. Çka ke pse të kapëm këtë? Jo, mam çka ftof. Jo, tha, un jam vegan, tha, nuk haj mish, haj vetëm ç'a prodhon toka kështu bimësh. Po mirë ka bër djali, ka faj këta që kanë ndonë për shtëpi ajër. Ndonë trup aty ç'a ke? Ja, thash mbi gjithë. Mbi gjitha ishte shqiptar, domethënë. Po jo e dini s'ka nevojë t'ua them un ç'a ka shashë shqiptar. Po pse do ta flishte ky net të ishte në një juaj? Po. Një vajzëre, është shumë interesante, në një program televiziv, ka deklaruar se ajo kryen marrëdhënien seksuale vetëm me fantazma. Ç'a thumë? Po. O goc, mlidh kallaballikun. Se nuk je mirë. Ishte vizituar për herë të parë, kishte ardhur një fantazm, kishte thënë ç'kemi mirë. Po. Kësaj. Dhe kishte filluar ti të ndjente kjo diçka për atë. Për fantazm. Ku e kupton nga që pa të bardhë kështu? Nuk kishte rënë dashuri me Kasperin. Me Kasperin. Erë s'ke nga i çarçafu kokën. Erë qeros. Erë di Kasperi, po, ma këshu me çarçafu. Leze. Edhe thot që, ndonë se nuk mund të shikon dhe kishte rënë dashuri me këtë. Problemi kishte nisur kur e kishte të pruj qik me këtë. Kjo është fantazma. Kjo është fantazma. E kishte të pruj shumë me këtë fantazmen që nuk e shifte, sa që ishte nda nga i fejuari, se i fejuari ishte bërë gjelos që... Bu fantazmen, e fatë, gjithemi prapë. Fantazma të shumë, dorë me një ka qene i shijaks. Se do thonë? Se ka vesh në i gjotë bardhë nga fillimi dërë në funë edhe shijaks. Kuj ka shpin kjo dhe herës tjetë me i qarqam në kohë. Me i qarqam në kohë. Me flok të bardha. Ka qene... Kështu që... Tani, e la furik noqë. Ishte... Po si thafim, si tha? Kam pa një atë vjetë në këtë fantazmë, apo s'po bëjmë do të fmi. I bëjmë do të nuk me i shef njeri. Që da i fejuaj dhe, s'kam hanë se më trafton, thafëm, trafton me i dukshëm. Ka syo ma. Ka në zeta, ka në zeta. Neze, kjo ishte i lajm galla, do më thënë, si që mbyllim ne gjithmonë në kënaudimin. Edhe një këshirë për këtë, si që a thash fillim, blidh kallaballikun se nuk je mirë. Kallaballikun? Një gjenë blidh kallaballikun, po mundoj t'i bësh dhe bashkë. Pa, e, kjo është të përstira. Blidh dhe... Se mund t'i mblidh zveç e vesh, kose. Shumë falim deri që gjithmonë, falim deri, falim deri. Falim deri, falim deri.